Tani, do të vizatojmë disa fruta, mollën, dardhën dhe qeshit. Vazhdojmë me anën e vijeve të harkuara. Mësuam edhe qethen me nervaturat e saja. Vazhdojmë me dardhën. Ja, edhe qeshit. Pra, vizatuam tre fruta, mollën, dardhën dhe qeshit, që ju i pëlqeni shumë dhe mund t'i vizatoni bukur dhe thjeshtë.